Me Blerdi Sinanin, zëvendëstarën e ekipit të Tiranës në voleyboll për femra, pikërisht Tirana që fitoi sot në Shkodër me rezultatin e pastër 0-3. Ta kemi vlefshëm për Kupën e Shqipërisë. Urime Sinanin. Faleminderit. Ishte një ndeshje që ne e kishim vlerësuar, sepse sot ne vulosëm vendin e parë në grup, është ndeshja e 4 që kemi zhvilluar. Dhe i kemi fituar të gjitha ndeshjet 3-0. Shpresojmë vazhdojmë kështu. Janë ndeshje që ne na shërbejnë tani për kolaudimin e ekipit deri të Kupës Gjergj Kastrioti që do zhvillohet muajin dhjetor. Sot ishte një fitore pak a shumë e dominuar. Vllaznia nuk reagoi siç reagoi javën e kaluar ndaj Dinamos që mundi 3-1. Vllaznia e përgëzoi për fitoren ndaj Dinamos 3-1, një fitore që me sa kemi pa në transmitimin tuaj ishte një fitore një lojë shumë e bukur e vajzave të Vllaznisë. Ndoshta sot, mbas edhe kushtet, mbas edhe duke pas parasysh që edhe ne jemi një ekip me shumë eksperiencë, me lojtarë me shumë eksperiencë, mbas ato nuk e kishin edhe ato motivimin e duhur. Po janë ekip i ri, oscilacionet në volejboll me moshat me këto lloj vajzash janë pak pranishme. Tirana në volejboll për femra në kulm duket. Besoj që jemi në rrugën e duhur. Rruga është e gjatë. Ne pretendojmë përsëri të dy trofet. Këtë vit pretendojmë edhe Ligën Gjergj Kastrioti. Ekipi është i kompletuar, lojtarët e huaja janë në gjendje të mirë, po kështu edhe Stoli, lojtarët e Stolit i kemi mirë. Blerdi Sinani, një shkodran, ish volejbollist i Vllaznisë, i rritur në Shkodër, por në Stolin e Tiranës. Që ndjeni veten? Mirë, kjo është puna jeme, që i bëj. Nuk është se kam kur los kunar Vllaznisë kam ato emocionet, janë pranishme emocionet, sepse Vllaznia është gjithmonë Vllaznia, unë si shkodran nuk e harroj kurrë Vllaznin, po duke qenë si përballë kam edhe mikun tim Dorin, them që do vi koha dhe ekipi Dori do rritet. Janë vajza të reja. Vllaznia këtë kampionat ka bërë mirë. Por krahas të Blerdi Sinanit në pankinë, një shkodran e tjetër si Sara Malaj në formacionin e Tiranës dhe sot ishte ndër më të mirat në fushë. Sara është afruar këtë sezon në ekipin ton, po bën mirë. Është lojtare potenciale, është e re. Është një lojtare që mendoj që shumë shpejt do jetë ndër lojtarët më të mirë të kampionatit shqiptar. Dhe sfundi Sinani, si po ecën djali juaj? Basketbollisti që është me kombëtarën e trive. Djali vazhdon në basketbollin në Itali, në Bologna, shpresojmë mirë. Aktualisht për moshat e veta, në U19 është lojtar i mirë. Shpresojmë të rritet dhe të bëhet i vlefshëm edhe për ekipin kombëtar. Urime për familjen Sinani, familjen sportive, suksese juve, suksese Tiranës. Shumë faleminderit zoti Gac.